Pra, realisht, pra, realisht... Mangësi procedurale është? Jo thjesht procedurale. Pra, ne kemi vënë, kemi bërë gati furrën e bukës, kemi vendosur furrxhin, po s'kemi çuar miellin. Tani, ti ke furrën, ke furrxhin me lopatë në dorë, s'ka miell. Prodhohet bukë aty? Jo. Pra, ne praktikisht jemi në këtë situatë. Domethënë ti pret kemi një le të them pra, spaku sot është ai mulli xhiu, ose ai furrxhiu që prodhon atë lloj buke me miellin që ja çon ti. Ti çon miell tërshërët, me tërshërët ta bën ai. Ti çon krunde, buk krunde do nxirej, sepse spaku nuk ka miellin e vet. E para, e dyta. A ka mundësi spaku të bëj hetime pikërisht atë pyetje që bëre ti? Deri në këto momente është shumë e vështirë. A do t'i arri kjo mbetet ta shohim. Por ajo që kemi parë. A do t'i arri përse? Për çështje vullneti, për çështje influencash? Për shumë gjëra, nuk është vetëm për mungesën e BKR-s. Nuk është vetëm çështje vullneti. Do të them vetëm një fjali për këtë aksionin e fundit ose operacionin e fundit. Që me të vërtet avokati thash, tamam shpirti është me dal shpirti, dal shpirti. Pra është një bum shumë i madh. Ne kemi 4 ditë që vazhdon informacion pa fund që del dosja, bëm, bum. Ndërkohë kemi, kush i jep peshë ti operacioni? I jep ky Skrapaliu nga vëndresha e tretë, është një fshat Skrapar, që ka emrin Vëndresh. Dhe është vëndresha e parë, e dytë e tretë. Ky është nga vëndresha e tretë. U quajtë operacioni më i madh i 10 viteve fundit. Ky Lani nga vëndresha e tretë ka bërë këtë operacion. Ja, nuk është më i madh. Ta mbaroj. Nuk është më i madh. Lani e ka bërë të qartë me këtë gjë, se ne kemi patur dhe operacionet më parë. Sa është quajtur? Është quajtur, pra ky është quajtur bosi deri tani. Ky është mburr aktualisht, ka i vit që është me gjithë të birin ndodhet në burr. Iku kjo. Është quajtur që ky në Skrapar plantacione më të mëdha, Skrapari ka qenë problemi i 28.000 kilometra katror gjatë 10 viteve të fundit ose gjatë dy mandateve të Ramës. Po ti pyesi vetë policët do qeshin. Nuk po them trafikantët, ata do qeshin, ata kanë kohë që qeshin me këtë histori. Atëherë vim te pjesa tjetër. Kush i jep peshë ti operacionit sot? I jep peshë emri i atij prokurorit, që është aty, dhe emri i drejtorit të antitrafikeve, i cili është po nga Skrapari. Dhe ka qenë nën drejtor në Vlorë, kur ky Skrapaliu tjetër banonte dhe jetonte në Vlorë. Keni futet pak të lutem vetëm. Ta marrë fjalën e fundit. Jo, vazhdoj fjalën. Pra, tabelën të lutem. Tabelën e parë. Jo, po flas për këtë. Atëherë ku është problemi, domethënë, të dy këta zyrtarët e lartë, në rastin konkret, nuk janë në arrest me burg, i kanë lënë në masë të sigurisë në arrest shtëpie. Unë po bëj kot një pyetje. Ora, dini ku e ka shtëpinë ky prokurori? Ky prokurori jeton në një fshat të Lushnjës, në Krutje të vogël, ma ditë më zgaboj e ka emrin Zhum, ai fshati atje, në shtëpinë. Jo, Zham, Zhum, edhe unë i dija Zham, po që ngresh një Zhum. Në krah. Pra ky prokurori që ka bërë namin aty, ky është për shpërdorim detyre. Dhe deri tani, pra në pamjet të parë 38 veta ky bosi, ky kapo, ky duket sikur kemi një organizatë të mirëfill të strukturuar, të duket në pamjet të parë se ke të bësh me një organizatë tipike mafioze. Ndërkohë, po ti shikosh janë episode të mbledhura aty këtu, të bashkëngjitura rrugës dhe dalin për shembull, thuhet janë dy truprojat e ish ministrit Sami Tahiri. Po dy truprojat, a kanë lidhje me ato të Vlorës? Janë në një episod tjetër. Pra janë mbledhur episodet bashk. Dhe po mirë, më fal se ja ku kemi, jo, shiko. Tani un mendoj që duhet jemi konkret. Personazhet i lidhin, të lutem. Jo, të lutem se duhet jemi korrekt me italianë. Ne kemi një sekondë, një minutë çfarë do të themu? Një sekondë tani. Mos jo mbi vendosje zërash se nuk dëgjohet, nuk kuptohet. Një detaj. Se mbaron apo prandaj? Do ta mbarosh se s'bën. Ti e di që te un mbarohet. Ta vetëm një detaj. Ndërkohë që je duke folur Keli, Enkel Gurakuqi, regjizori na mësoi një nxjerrje që mund ta përdorim edhe me Splitter Keli. Na mundsoi këtë në mënyrë shumë të sintetizuar të asaj që dim. Dhe ti the prokurori është ai që jep vlerë. Pse prokurori? Kemi edhe dy kështu ish zyrtarë policie dhe ajo që më bën përshtypje në njoftimin e vetë spakut është që kanë nënvizuar me bold, ka bërë me bold faktin që janë dy shoqërues të Semir Tahirit. Dhe pyetja që kam është çfarë ka dashur spakut nënvizoj duke vendosur këta me bold. Atë të bëj një pyetje ose edhe ti po ashtu i gazetarsin. Sa shoqërues kishte Semir Tahiri? Ai di? Mos e nxjerr nga konteksti. Jo, një mos e nxjerr nga konteksti. Ne kemi akuzuar Sali Berishën ku flasin e media, edhe sot e kësaj dite ku përmendën emri i Zetaxhist, e themi shoqërues Sali Berishës. Në rregull? Okej. Okay. Pra, që ti marrim gjërat, ti ndajmë gjërat. Mos e kshput nga konteksti minut, sepse kushurinë e Samir Tahirit. Një minutë. Janë ta kushuruar në Itali. Është çështja shumë interesante. Samir Tahiri ka pasur eskort
ka pasur shef shoqërimi, shef i grupit shoqërimi. Ndërkohë ka patur edhe një eskort të përforcuar, mbasi babait vetë e farmacia nëse më mend i vendosën eksploziv. Në rregull, ju akuzuan, ju dyfishuan, ju dyfishuan nga Garda Republikës, sepse shumë e rëndësishme kjo çështje. Unë dua që Sami Tahiri, ish ministri i brendshëm, ish drejtori i përgjithshëm i policisë që kanë atko, drejtorët e tjerë, të hetohen, të gjykohen dhe të dënohen për atë që ka ndodhur. Jo për episode që ne nuk i lidhim dot. Po mos flasim për individ. Po mandej vetëm pak minuta tjetër. Për spakun, gjë e fundit do të thoshë për spakun, pa diskutim që ne i mbështesim prokurorët që të hetojnë, që të kenë rezultate, kjo është më e rëndësishme, mos kënaqem me masa sigurie, të cilat përfundojnë pastaj mandi mend atë rastin e Shijakut, e komisionerëve që nxorën urdhra arreste për komisionerë që kishin vdekur. Pra, është ndikimi politik. Pra, këtu vim tek ajo që tha avokati pak më parë, që kanë dosje tha, që i marrin dhe nuk i lexojnë. Pra, duhet që prokurorët kur ta çojnë çështjen atje të jetë e qepur dhe kjo çështje të kthehet një mesazh besimi për publikun.